Zotëri deputet, zonja deputete, të dashur qytetarë dhe qytetarët që ndiqni këtë seancë, zonja kryesuese e kësaj seance, tashmë është bërë bajate, vulgare, e pa durueshme nga qytetarët, se nga kjo sallë, deputetët e pseudo-majorancës kanë vetëm dy tema kryesore. Së pari, sulmi në opozitë, së dyti, lavdrimet e qeverisë. Lavdrimet e një grupi njerëzish të cilët nuk guxojnë të takojnë një qytetar të vetëm. Lavdrimet e një grupi njerëzish që në çdo pozicion, në çdo kohë, në çdo stin, në çdo ditë, vjedhin, vjedhin dhe vetëm vjedhin. Lavdrimin e një grupi njerëzish që janë bërë urrëtie kryesore qytetarëve shqiptar. Lavdrimin e një grupi njerëzish me në krye Edi Ramën që udhëton me aeroplan dispozicion 150.300.000 euro. Lavdrimin e një grupi njerëzish të cilët në dallim nga të gjithë qeverit tjera në Europë ndërtoi 1 kilometër rrugë në fush 22-24 milion euro, 8 herë më lartë se çmimin, sepse ndajnë parat me njëri tjetrin, me akrabat. Lavdrimin e një grupi njerëzi që kanë shndruar administratën shtetërore, një shtrat të nxehtë të hajdutrisë, të hajdutëve. Lavdrimin e një grupi njerëzi të papërgjegjshëm, të cilët vendosin format në të egra të rjetjes dhe vjedhjes qytetarëve shqiptarë. Si ka mundësi? Në këtë mënyrë kujtoni se ju përfaqësoni qytetarët? A jeni këtu për të përfaqësuar qytetarët apo këta që kam unë mrapa që s'kanë asnjë lidhje me qytetarët, janë planet tjetër? Unë jam i bindur se edhe këtu kur flisni në një referoj, nuk shof të bëni dot një takim me qytetarët ju. S'keni dy tema. Sigur problemi i qytetarëve nuk janë vjedhjet e qeveritarëve, po janë opozita që i denancon ato. Ç'është kjo kështu? Ju po e shpërbëni, po e damkosni parlamentin. Flisni për krizë energjetike. Të dashur qytetar shqiptar, Shqipëria nuk ka asnjë kusht përveç vjedhjes për të qenë në krizë energjetike. Asnjë. Energjia elektrike që prodhohet në Shqipëri nuk ka asnjë lidhje me Ukrainën, me Rusinë, me luftën dhe me askërkën. Kriza rritja e çmimit në 200 lek për bizneset lidhet fume krye me vjedhjet e energjisë dhe mashtrimin. Në një vit si kur do njëherë një histori, Shqipëria prodhoi ndën 9 teravat energji. 2 teravat më shumë se që konsumon. Dhe kreu ju i deklaron se ka munges energjie. A do në të japë vetëm tendri në fundit, se si vjedhin këta, qyeta, ju lutëm, ndiqeni, një javë më parë, bën tendrin energjisë në kesh, dhe, shpallën me datën 29 shtator,
në ora 10, tendri i cili do mbyllej në ora 12 të ditës. Në gjojmë, me super urgjensë, 34 milion euro, pa hapet tendri në ora 10, po hajdu si ju s'ka pa bota mërë. Po si më mund të veproni në këtë mënyrë, a keni ju ndjeja, a jeni ju, çfarë integriteti keni ju, po të kujt janë këto parat, shtëpive tuaja janë këto, apo janë qytetarëve të atyre që vujnë për kafshat e gojës? Se nuk flisni ju, a më thoni pak. Ja tenderi pra, hapet tenderi në ora 10, mbyllet tenderi në ora 12. Dhe me se hapet dhe si hapet, do thoni ju, me një platformë mafioze që nuk e ka një ratu asë kërkush. Me një platformë të cilën as enti juaj i prokurimeve nuk e ka një ratur, por një platformë të cilën e kanë servir firmat me cilat ju më dani parat. Nuk them për ju, se ju së mështë një atje poshë, po këta, këta këtu, këta mushin thast. Dhe nora një shpallet fitues i tenderit, 34 milion euro. A mund të ecet në këtë mënyrë? Më thoni ju mua. Kjo është një rast. Po sigurisht që ka krizë, sepse bleni bëra dy orve nga parate e taks paguzve 34 milion euro energji. Dhe nuk prisni as 5 orë, nuk prisni as 2 ditë. Dhe me platformë që u kanë dhënë firmat të cilat fitojnë tenderat. Nuk ndodhë kundë në botë përvesër Shqipëri kjo. Të dërërë deputet, të dashu qyëtharë, në kryetë saj piramide hajnije qëmëron Edi Rama. Aja është arkitekti i të gjitha këture vjedhjeve të mëdha. A i ka firmosur për 420 milion euro djeksat që zgjinën kund në Masnishan. A i ka firmosur për plaçkit për gabit në port e Durësit. A i ka firmosur për parkun e Butrindit. A i firmos për rrugë që kushtoj 22 gjenë 30 milion euro kilometrat në fushë. Këtu në rjetë dhe sulmon opoziten, fletë për Partinë Demokratike dhe financimet. Partia Demokratike nuk ka marrë kur asë një financim rusë. Në qofë se i ka marrë Lulzim Basha, dhe unë u themë shqiptarve kaqë. Partia Demokratike u themelua si partia interesit kombëtar dhe i ka qëndrue rusëve dhe interesave strategjike në mënyrën më të fuqishme. Fakti që dështuar në koridorin e jugut për u vendos tapi është një nder i madh i Shqipërisë dhe i qeverisë saj. Edi Rama, njeriu që e dinte se janë financime ruse, dhe që i deklaroj Lulzim Bash në 2018 se ke fut duart në xhepat rus, bëri gjithë shka ti mbyll dosje dhe ta marrë peng. Dhe për këte ka faktet më të pak kundërshtueshme. Cilët të doj të marrë vendim në gjykatës dhe të shofi se sa qesharak është hetimi dhe ja ti rasti. Partia Demokratike ka krijuar një komision hetimor dhe i kërkon për sëri Lulzim Bash të tregoj cila është origjina e parave, kush ja dha parat. Ka një raport zyrtar, por në bllokimin e hetimit të kësaj çështje përgjegjësi kryesore ka Edi Rama, i cili ose e blokoj për ta marrë peg Bashën, ose blokoj me urdhër të atyre të cilët i kanë dhënë parat. Mos ju them një gjë këtu, ju them një gjë.
ekziston një dosje Mitrokin. Ekziston dosja Mitrokin. Të shof pak Edi Rama se këtë cilin do të gjej në dosjen Mitrokin. Do vazhdoj historia ruse dhe këtu do jemi. Po, zoti Balla ka kërkuar fjallën.